Mungesa e fuqisë punëtore të kualifikuar në Gjermani mund të shihet në shumë fusha. Restorantet nuk mund të gjejnë kuzhinier. Spitaleve u mungojnë mjekë dhe infermierët, ndërtuesit vonohen me punë pa mjeshtër dhe pishinat nuk mund të punojnë pa rojet e shërbimit. Sezoni i pishinave të hapura fillon pas pak javësh, administratat janë duke kërkuar dëshpërimisht roje shpëtimi dhe instruktor noti. Do me thënë pa ata, pishinat nuk mund të presin njerës dhe do të qëndrojnë të mbyllat dhe sa të zgjidhet problemi. Operatorët e pishinave në qytete kanë hapur një konkurs të përhershëm me kërkesa minimale. Kandidatët nuk kanë nevoj të caktojnë orare, mund të pareqitë në shdo kohë dhe duhet të kenë vetëm të banje. Në javët e arshme, shumit se komuniteteve lokale do të mbyllin konkursin për ojë shpëtimi dhe instruktor. Më pas do të bëjt i qartë se cili është deficiti i sakt për hapjen e sezonit veror. Përveç të tyre, Gjermania ka munges midis 2.000 dhe 3.500 punëtorve të tjerë të pishinës, duke përfshirë stafin teknik që kujdeset për cilësi në ujtë për shëmbullë. Në vënd ka rrëth 6500 pishinat të brëndshme dhe të jashme. Në tre vjetë e më parshme, shumë prej tyre u hapën me vones dhe shkurtuan orarin e tyre të punës dhe disa mbyllën plotësish dyrët e tyre për publikun.